Pokémon bi biciklet pas ka fitur? Pudalaj. Mos e lëviz perden. Ora 6:30 minuta. E, po kuj qenga me të vërtej budala, kujton se e luan ti perden. Mirëmëngjes, Sfinks. Mirëmëngjes. Ç'kemi? Ore, si është puna e asaj kometës? Ah, asaj. Allet. Po mos u trem, Sfinks, Allet nuk e përmbys dot botën. Për këtë që po vjen mund bjerë tër bota përmbys. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Thank you.
Ty të duam. Ti e farë. Thank you.
Ana, po ai pse s'ka ardhur sot? Çfarë do? Ty të dua. Ti e farë. Besimin e vetveten. Po ai ishte rënd, ishte shumë rënd. Nuk e ka të lehtë që ta kaloj, doktor. Po duhet gjetur një mënyrë për ta ndihmuar. Kush është? Është një vajzë me flokë të zeza, me biçikletë. Iku. Artan, ngriu, të ndihmoj unë. Thank you.
kupton një gjë. Do të merë një gjë. Ju pa bëndi sikur nuk më njëni? Nuk ju një. Kam njërë një djallë. Një djallë që më ndiqte pas. Që më shoqëronte me bicikletë në çdo kohë. Në mëngjes, në drekë, në mbrëmje. Që shpaqi atje ku unë nuk e mendoja. Ka kohë që se kam parë. Ndoshta një ditë do të vi prapë, si atëherë. Atë sigurisht që unë e pres. Kot që eshni. Më falni që po ju them, po me këtë patëricë më mirë të shkoni në azil të pleqve. Ka kohë që se kam parë. Ndoshta një ditë do të vi prapë, si atëherë. Atë sigurisht që unë e pres. Kot që eshni. Më falni që po ju them, po me këtë patëricë më mirë të shkoni në azil të pleqve.